Në praninë e një numrit të madh të prodhuesve bujqësor në sallën e madhe të kuvendit komunal, u bë prezantimi i agrobuxhetit për vitin 2019 për prodhuesit bujqësor nga kjo zonë. Nga përfaqësuesit e Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, u tha se agrobuxheti për këtë vit është 52.4 milion euro, si dhe është më i madh për 12.4 milion euro ose 31% në krahasim me vitin e kaluar. Pas prezantimit, u hapen edhe diskutime ku të pranishmit shtruan pyetje. Ilir Çapuni, kryetari i kuvendit komunal, shprehu shqetësimin për pronaret e ullinjve, të cilët në shtator të vitit të kaluar, zjarri dogji mbi 1200 rënjë ullinj. Ndërkaq në pyetjen e shtruar nga Çapuni, përfaqësuesit e Ministrisë së Bujqësisë premtuan se do të sigurojnë fidane të reja, si dhe do të financojnë e sistemin e ujitjes. Përgjigje do të thotë ka qenë e sinqertë, me sa kuptova unë, dhe përmbajtja do të thotë unë jam i kënaqur me përgjigjen, por nuk jam i kënaqur me përmbajtjen. Sa i përket do të thotë përmbajtjes, përgjigja ka qenë kjo: secili ullishtar do marr fidanet, do të thotë për ullinjt të cilët janë ndjegur, për cilët janë ndjegur do të thotë totalisht, që janë mbi 1000, janë 1200 sa rënë që ndjegur totalisht, edhe do të thotë atëherë, do të thotë në agrobuxhet janë të parapara fondet do të thotë për agroteknik, fondet për ujitje, edhe ky është një rast i mirë për ullishtarët që të organizohen dhe të aplikojnë sa më parë për sistemin e ujitjes, që njëkohësisht mund të shërbejë edhe si sistem për fikjen e zjarrit. Tani ekziston edhe një, do të thotë, gjë që u diskutua sot dhe që është mirë që kemi marrë pjesë në këtë takim. Unë sot kam marrë pjesë si individ, por ja që doli që do të thotë edhe kam mësuar shumë. Do të thotë ekziston një fond, do të thotë, për revitalizimin e pjesëve rurale, ku neve mund të thotë si komunë të kandidojmë projekte për të kofinansuar qeveria, do të thotë ndërtimin e infrastrukturës si rrugore, ashtu edhe asaj për mbrojtjen ndaj zjarreve. Neve do të thotë si komunë nuk kemi deleguar ende asnjë projekt në këtë dhe është do të thotë rast i mirë ky që me këtë të parandalojmë dhe të dalim belas përpara, të dalim belas përpara për të ardhmen. Ajo e treta, do të thotë që u tha sot, është që ministria ose agrobuxheti ka parapar fonde, do thot për kofinancimin, do të kofinancon ose subvencionon 50% të sigurimit të, do thot, prodhimtarisë ose të ullishtes dhe edhe baktive. Edhe ky mbase është një rast i mirë për ta vënë këtë kulturën tonë, do thot, për të siguruar, edhe pse nuk është bërë më parë, është mirë që ta fillojmë ta bëjmë, do thot, që sigurojmë, do thot, ullinjt. Kështu që krahas, do thot, masave që po marrim, do thot, me ndërtimin e rrugëve dhe infrastrukturës për mbrojtjen ndaj zjarrit, edhe sigurimi, do thot, do ta bëjt vetëm, kështu që një farë forme do ta sigurojmë, do thot, që mos ndodhen fatkeqësitë që do ta kanë ndodhur. U cek edhe më parë, do thot, që ministria i ka një çik edhe duart e mbyllura dhe nuk e di se si do ta trajtoj çështjen e zjarrit në Bashkëbylyk, për faktin që ka qenë dora e njeriu faktore. Jo, nuk ka qenë, do të thotë, një fatkeqësi elementare ose natyrore, siç është zjarri i shkaktuar nga një kudjuna rufe ose nga një ose vërshimet e tjera. Do të kjo është një fatkeqësi tjetër, por që ekziston komisioni shtetëror, këtë e thanë sot bukur, ekziston një komision shtetëror i cili vendos për këtë dhe tani ka mbetur për të drejtuar, do të thotë, edhe këtij komisioni. Për hir të vërtetës, do të thotë përfaqësuesit të ministrisë edhe në dhjetor, do të thotë, kanë qenë ata që na kanë zitur, dhe na kanë stimuluar për të përshpejtuar bërjen e raportit dhe nisjen e këtij raporti të mbledhjes në ministrin. Enis Gjokaj, shefi i departamentit për monitorimin e projekteve për zhvillimin rural, u shpreh se prodhuesit bujqësor nga komuna Ulqinit nuk i shfrytëzojnë sa duhet mjetet e parapara nga ky resor dhe apeloi tek të njëjtit që të konkurojnë tek Ministria e Bujqësisë me projekte. Salla për plot tregoi interesim të madh, por me thanë kështu drejten, është herë e tretë që vi 3 vitet e fundit dhe e shoh se gjithmonë interesimi është i madh. Nga ona tjetër, shfrytëzimi këtyre fondeve nuk është edhe aq i madh. Unë e përmenda edhe gjatë prezentimit se kemi shembull mbështetjen për të rinjët, për prodhuesit e rinj, të cilët mendoj se do të duhet të ishin ardhmëria edhe e bujqësisë, por edhe gjitha segmenteve tjera të jetës. Programi i cili zbatohet është viti i tretë dhe nuk ka asnjë të interesuar, gjithsesi nuk ka as aplikanta e jo ma shfrytëzues të kësaj mase. Unë sot bëra një apel po ashtu të prodhuesit të cilët ishin prezent këtu dhe po ashtu shfrytëzoj rastin që të apeloj edhe në përmes
ekranit tuaj televiziv, që të rinjet të cilët janë interesuar të merren me bujqësi, të aplikojnë në ketë edhe në masa tjera, në njërë që të rrisin pak edhe të ardhurat, po dhe të formojnë një biznis familjar. Sa i takon agrobudgetit, përpilimi i biznis planve nuk është edhe aq i kërkuar. Normalisht se përpilimi i biznis planve të cilat janë ekonomikisht të qëndrueshëm dhe kërkojnë një analizë ekonomike me të thellë ka të bëjë me programet IPART, me shfrytëzimin e fondeve të Bashkimit Evropian. Mirë, po kur bëhet fjalë për thithjen e fondeve nga agrobudgeti, nga buxheti nacional, e që këtë vit, siç e thatë edhe ju, është 52 milionë e 400 mijë euro, pra një shumë jo e vogël, mendoj se nuk është bariera jo, dhe edhe po që se është, nuk është diçka që nuk mund të zgjidhet. Në bashkëpunim me Ministrinë e Bujqësisë, po ashtu edhe me shërbimet këshillimore dhe me referentet për bujqësi në nivelin lokal, mendoj se secili interesuar mund të vijë deri të një informacion dhe të përgatisë dokumentacionin i cili për mendimin tim nuk është edhe aq i nevojshëm. Mendoj se takimi i sot apo prezantimi i masave të agrobuxhetit siç ka qenë sot ose edhe ndonjë takim të ngjashëm mund të vijë deri te lehtësimi i këtyre barierave, gjithsesi minimizimi i tyre, për arsye se për mendimin tim kjo nuk është problematikë e cila i takon çështjes vetëm Ministrisë së Bujqësisë. Kjo ka të bëjë edhe me grumbulluesit, të cilët në ndonjë moment nuk janë aq të gatshëm të kryejnë obligimet e veta, por gjithsesi ne do të marrim masa dhe do të intervenojmë aty ku të mundemi, gjithsesi me grumbulluesit, për arsye se edhe grumbulluesit pra janë shfrytëzues të masave të agrobuxhetit dhe gjithsesi interesi i Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural është që bujku, gjithsesi fermeri, të jetë i kënaqur, ai është edhe qëllimi, ai është i qëllimi edhe i shoqërisë, siç thash, pra do të marrim masa në mënyrë që të minimizojmë këto. Që të hjeken apo të zhduken krejtësisht, ajo është për mendimin tim e pa mundur, mirë po prapë kur minimizohen, sa do pak u lehtësohet edhe prodhuesve bujqësor dhe ma lehtë mund të funksionojnë. Ndërkaq kryetari i komunës së Ulqinit, Loro Ndrekiq, tha se është e domosdoshme të mbahen trajnime me prodhuesit bujqësor për t'i aftësuar ata të shkruajnë projekte edhe të tërheqin mjete nga buxhetin e fjalë. Jeste da se daje kredit, jeste da, ali treba edukacija ovog naroda koji žele da se bave poljoprivredom, ali bilo u bilo kojem granu, da se omogući, naravno, i vaše timo, da ste bilo predlagali, da vam hvala što ste došli, ali nešto konkretnije bi trebalo da kako postoji metod da konkurišu za neke dijelove, odnosno za neke kredite koje su mnogo bitne za život jedne porodice, građana i tome slično. Tako da ne bi loše bilo, po meni, ne bi loše bilo da svi zainteresovani da imaju negde da dobiju impute kako bi došli do ideje, do ostvarenja, do plana. Shqetësimi i prodhuesve bujqësor ishte mos funksionimi i rregullt i grumbullimit të qumshtit, mos sigurimi vendit për grumbullimin e agrumeve, si dhe mos realizimi i subvencioneve të karburantit.